Për gjykatën themelore në Prishtinë, ku ka filluar seanca fillestare ndaj Andi Paezitit, i dyshuar për vrasjen e kryer në gjendje të tronditjes së fortë mendore. I njëjti sipas akt akuzës së prokurorisë, dyshohet për vrasjen e Kastriot Ramadanit në lokalin Bon Vivant në kryeqytet me datën 04/8/2023. Në këtë seancë të parë pritet të deklarohet i dyshuari nëse ka pranuar fajësinë për vrasjen e Bon Vivant ende gjendet në arrati, duke qenë likaj i cili nga vera kaluar po kërkohet nga ana e autoriteteve policore. Dhe në vazhdim flasim për procesin gjyqësor në gjykatën speciale në Hagë, paraqitjen e ti 12 ditore si asnjë dëshmitar tjetër në çështjen Thaçi dhe të tjerët. I shefi i shtabi të përgjithshëm të UÇK-s Bistym Zyrapi ka përfunduar këtë ente duke u përgjigjur madje dhe debatuar me avokatën e Jakup Krasniqit, e cilë